Qytetari Kroacis se pat vizitën e presidentit kroat në Kosovë. Çfarë përshtypje është ju la kjo vizitë? Tani ndoshta vizitën e presidentit e Milanovic duhet të ndahet në dy bloqe. Një nga ajo dëshira jonë që ne të kërkojmë aleat dhe të kërkojmë një vlla të cilët pretendojmë që duhet të jetë afër nesh në çdo lloj ndihme. Kurse anën tjetër, blokun tjetër, duhet të kërkojmë pa tjetër një aleat ekonomik i cila duhet Kosovën të ashtu për para për ngritën e nivellit të ekonomisë dhe bashkëpunimit të dërësiel në fushën ekonomike. Ardhja presidentit nuk është e rastishme tani dhe të vizitoj pikrisht mu për Kishëndela disa nga shokët e tonë akoma që jenë aktiv në ushtrinë kroate dhe pjesën tjetër për një numër jo të vogël, po për 200 pjesëtarëve që ndodhen në Kosovë. Veprimet kanë bëj pak edhe me politiken e mbrëmshme të Kroacisë, sepse para disa dite e patëm në vizitë dhe ministrin e mbrojtjes të Kroacisë në Kosovë. Tani Kosova çka duhet kërkoj këtu duhet të bazohemi ne të gjithë. Përveç asaj që i thashë që duhet të dahet në dy ploqe, dhe që të ne nuk mos të inkuadrohëm det për det me politiken e mbrëmshme të shtetit kroat dhe me problemet e tyre nga të dy palët e majta dhe e djathta apo nga qeveria deri te presidenti, ajo që ne duhet të veprojmë është që sa më shpejt të forcojmë ushtrinë e Kosovës dhe FSK-n. Kurse sa i përket shtetit fshin Serbisë apo çfarë do të veprojë Serbia këtë ndërtim apo e pranoj apo si e pranoj ardhen e presidentit. Presidenti më duket është shumë i qartë në deklaratat e veta që nga koha fillimit kur e ka marrë rolin që të jetë president faktikisht ky njeri nuk ka hezituar asnjëherë që të kallëzojë në vërtet realitetin dhe e ka quajt me një farë lloje politikën e Beogradit si politika e qarshies apo që politikë më stham që një vrash dhe një ndikim ashtë të keq sepse e njëta gjo është munduar dhe me Kroacinë dhe me Bosnë e Hercegovinë.